veç projekteve të rindërtimit në bashkin legjë, po zbatohen dhe projekte të fituara me aplikim që kanë të bëjnë me rikualifikimin e fasadave të palateve të banimit të e të konsumuara nga vitet dhe me një pamje stonuese qytetit. Implementimi këti projekti me vlerë 60 milion lek mundësuar nga bashkia legjë dhe Fondi Shqiptarë Zhvidimit ka njësur të zbatohet në lagjen bregu i drinit në gjithë palate që ndodhen në afërsitë të shetitorës. Zëvendës kërëtari i bashkisër Malpaci bëndë të ditur se këj projekt do shtrihet edhe në lagjet e tjera ku parashikohet të rikualifikohen fasadat e të dhjetë palatëve të banimit. Përveç projekteve të rindërtimit, kemi edhe e, projekte të cilat bashkia lirës i ka fituar pas aplikimit, konkretisht klasi për projekte në fasadave i cili për bëhet në lagjën e drinit, i cili e, merë komplet pjesën për rindimurit lagjës, që për bëhet rregullimi çative, bërja çative në pallatet që s'ka, ë sistemi me kapot, isovatimi, ë lyerja e rrejtë gjithave, të cilat pastaj do konvergojnë të gjitha në një harmoni ngjyrash ë dhe ë që do bëjnë në një moment të dytë në të gjithë qytetin e Lezhës. Theksoj këtu se në të gjithë qytetin e Lezhës janë afro 80 pallate pas 7 pallateve të fundit të cilëve po u bëta në vlerësimi i thelluar janë uh, të, afër 80 pallate që do futen në komplet në procesin e rindërtimit për fshi këtu edhe në aplikimin që ne kemi bërë për përfitimin e fasadave. Uh, theksoj se projekti fasadave uh, nga Bashkia Lers është bërë përpara se termeti të binte, por pjesa përndimore, nuk ka pas probleme, kështu që është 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 implementuar aty projekti. Ndërkohë, për rehabilitimin e fasadave të pallateve të banimit po punohet edhe në qytetin e Shëngjinit, ku fillimisht në këtë fazë të parë po rikualifikohen fasadat e gjashtë pallateve dhe po bëhen përforcime të duhura në dy pallate të tjera dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit 2019.